ka shkuar në 7 numri të arrestuarve për atentatin e ndodhur në 10 maj të 2019-ës në zonën e Lungomars në Vlorë ndaj Inez Hajrullos. Në pranga ka rënë Gjeladi Merko, i cili u ndalua në qytetin bregdetar të Vlorës dhe dy personat të tjerë me inicialet IM 31 vjeç dhe GD 42 vjeç, të cilët janë vënë në pranga në Itali. Ndërkohë në lidhje me këtë atentate, vetëm disa javë më parë u arrestuan edhe 4 persona të tjerë të dyshuar si të përfshirë në këtë ngjarje. Ata janë Daut Elmazi, 25 vjeç, banues në Vlorë, Albano Goxha, 24 vjeç, banues në Fier, Davison Serjani, 28 vjeç, banues në Tiranë dhe Ardian Hameti, 26 vjeç, banues po në Tiranë. Nga të shtënat me armë në drejtim të lokalit ku qëndronte Hajrulla, më 10 maj nuk pati viktima, por mbeti i plagosur Dajko Cenodemaj, 63 vjeç, kalimtar i rastësishëm. Pas tentativës së atentatit majnë e këti vitit, Hajrulla qëndroi një muaj në qeli për shkak se ujet me pistolet me vete në lokal. Por nga akti i ekspertimit balistik, arma që Hajrulla kishte me vete ka dalë jo në rregull teknikisht dhe se nuk ishte në gjendje të qëllonte predha. Por burime pranë policisë dhe prokurorisë së Vlorës në atë kohë thanë për Report Televizion se arma ka shumë gjasa që të jetë ndërruar gjatë kohës që Hajrulla qëndronte i fshehur. Ndërkohë kjo nuk është hera e parë që Hajrullas i bëhet atentat. Edhe më herët në nëntor të vitit 2017, 27 vjeçari shpëtoi një tjetër atentati me tritol, nga i cili mbeti invalid pasi u këput njëra nga këmbët. 27 vjeçari Hajrulla, djali i biznesmenit Lonjat Robert Hajrulla, njihet si person me rrezikshmëri në Vlorë, ndërsa është dënuar disa herë për disa vepra penale.